Sa thua, burr? Shikoj gjëra. Ama, ti do t'ja kisha thënë. Jo, pra, nuk ja them, nuk ja them, nuk ja them. Nuk Po ja vetëm them atë muhabetin e jemi në. Shkruaja tash. Ej, a e Lori kafe që ka ik? Nga era? Kapi vetë ai, çfarë? Nga shiu, E kapi. ndoshta mund të jetë ndjek. Jo, e kapi se e ulë, u që Kesi, kesi ka. Më rënë që kërkova? E kash fshije çik këtë e kash. Lideri? A, ti? Këtë virë është ti? Ti kena majmun? Bëj shaka. Bëj shaka në ti. E, nuk rregullohen gjërat në kur janë të lagështa. Filluam të përmendim ca banorë të tjerë, ca kështu, filluam për shanin Stinen, Që thonin e gjithë moment. për Angelën? Nuk e përzjeva farë. Është rob zoti, mendaj. Edhe, po edhe ato, edhe për Stinën kur filluam prapë ndërpreva si gjë, i thash ka mundësi të flasim pak për ne që jemi këtu, mos diskutojmë atë. Kristina është lojtar më i mirë, më i këndshëm se ty është, i thash unë, po mos i të futemi këtyre bisedave. Ai bën të njëjtin gjë që bëj unë, po thjesht në mënyrë tjetër, po mënyra bëhet diferente. Qa reje pas kemi ne, si për kokës. Po për lojën e Stinës, që u tha? Që po bën të njëjtën lojë si unë, sa thjesht në mënyrë tjetër. Jo, po bën komplet lojë tjetër. Stinën ndërëm sot e kam parë 4 herë që vetëm shtrihet, çohet, shtrihet, çohet. Jo vetëm sot, edhe 3 ditë që ju kam parë unë para se të futem, atë punë kam bërë. Edhe më kam menduar edhe po ky vetëm në gjumë, dhe ditët e para që erdha unë pasaj ishte si më aktiv, tani ka filluar i ka futur gjumit prapë. Edhe Stina nuk po e gjen veten shumë të kjo gjëja. Ka tjetër drejtim edhe ai, nuk mund të bëj këto lloj luftrash të kota asaj, se e shikoj që është tërhequr, është. Si bën dot. Ka njerëz që nuk, shiko, që nuk shen kanë për këtë gjë. Unë këto konfliktimet që.